Ishte ora 8:15 minuta e mëngjesit, kur si çdo ditë, avokati Sokol Mëngjezi erdhi për të sjellë në kopësht djalin e tij, por u sulmua nga 3 persona, për pasoj, përfundoi në spital. Policia e Tiranës saktëson se avokati u godit me mjete të forta dhe grushte duke bërë që ai të kërkojë ndihmë mjekësore. Avokati është dërguar më pas në spitalin e traumës ku mori ndihmën e parë mjekësore pasi ka fraktura në pjesën e kokës dhe të shpatullave. Për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore, avokati është futur në intubim dhe ndodhet në kujdesin e mjekëve. Ai po merr ndihmë nga aparatura mjekësore për oksigjen.